Situata e krijuar nga përmbytjet në njësinë administrative Ana e Malit vjen që të jetë e njëjtë me një ditë më parë, raporton 1120 hektar tokë e përmbytur nga Bashkia Shkodër, ku 1100 i përkasin Anës së Malit dhe 20 hektar zonës së Dajçit, ndërkohë që rruga që lidh fshatin Obot me Shkodër Muriçan qarkullohet vetëm nga mjetet e tonazhit të lartë, pasi lartësia ujit mbi rrugë ka kaluar 55 cm. E stacionuar në hyrje të rrugës së Obotit është një mjet i ushtrisë dhe 4 efektiv të forcave të armatosura. 10 hektar tokë, të mbjella me asëll, lakra dhe kultura të tjera tashmë kanë shkuar dëm, pasi vijojnë të jenë në ujë që në përmbytjet e muajit nëntor. Edhe në fshatin Goric, 10 hektar janë në ujë për shkak të vërshimit të perrenjve. Banorët kërkojnë ndihmë më konkrete për bagtit, por edhe bazë ushqimore për ta. Pasi ulja e temperaturave dhe parashikimit për përkeqësim të situatës e bëjnë më të vështirë gjendjen e tyre. Ndërkohë në këtë njësi, është edhe ujësjellësi Oblika 1 që vazhdon të jetë jashtë funksionit që prej 4 ditësh për shkak të përmbytjeve të krijuara.